Përshëndetje të nderuar gazetarë, Faleminderit shumë që po na përcillni, edhe përkundër faktit që dje ishte një ditë e keqe për Kosovën, e në veçanti për komunitetin e juaj, kur pamë që në fakt ajo me çfarë jeni përballur për plot një vit është reflektuar edhe në raportin në indeksin ndërkombëtar të lirisë së medias, e neve na vjen keq për këtë dhe zotohemi këtu para jush që në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës do të jemi gardianë të fjalës së lirë kudo dhe në çfarëdo funksioni që jemi. Faleminderit shumë që po na përcillni, na vjen shumë keq, është prej datës 15 prill deri më sot jemi takuar çdo 48 orë, tash Lëvizja Vetëvendosje ka ndryshuar strategjinë, në vend që të vendosë aty emrin e Albulena Haxhiut, ka bërë një taktikë dhe po kërkon votë për një komision për votim të fshehur, e cila tashmë e kemi diskutuar, e kemi argumentuar, jo vetëm ne, po edhe njerëz dhe profesionistë që janë jashtë Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe që nuk përfaqësojnë parti politike, që është shkelje ligjore dhe kushtetuese ndryshimi i mënyrës së votimit në proces. Dhe ne, në fakt, nuk do të votojmë dhe nuk do të bëhemi pjesë e një shkeljeje të tillë. Na vjen jashtëzakonisht keq, sidomos për zotin Dehari, i cili si kryesues i seancës nuk përfaqëson Lëvizjen Vetëvendosje, nuk është aty për shkak se partia e tij është fituese e zgjedhjeve të 9 shkurtit, është aty për shkak të moshës dhe asgjë tjetër. Ai duhet të përcjellë skenarin e përgatitur nga sekretaria e Kuvendit dhe jo skenarin në të cilin atë e fut Lëvizja Vetëvendosje. Ne nuk kemi votë për Albulena Haxhiun, e kemi deklaruar që nga fillimi, vota jonë është kundër, kryetari i Parlamentit duhet të zgjidhet me marrëveshje politike dhe kështu do të vazhdojmë përderisa ata nuk reflektojnë. Faleminderit!